Shqipërinë që duam. Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Teza e vjetër e Edi Ramës për të majtës e të djathtës ka rilindur. 10 ditë përpara zgjedhjeve, Edi Rama i hedh dorashkë Lulzim Bashës dhe e fton në një pakt për të ardhmen. Unë, për Shqipërinë, për shqiptarët, jam i gatshëm të shkoj për te të gjitha dasive të 30 vjetëve. Por, që ta bësh të, duhet jesh lider. Që ta bësh të, duhet jesh udhëheqës. Që ta bësh të, duhet kesh forcën e karakterit. Që ta bësh të, duhet rrish pa gjumë. Por Lulzim Basha refuzoi me një herë ftesën e Ramës, duke thënë se në 25 prill, shqiptarët do të votojnë numrin 9 për të larguar Ramën, dhe se ai s'do të jetë kurrë pjesë e qeverisë së tij. Nga Kamza, krye socialisti, e konsideroi këtë përgjigje si një mungesë largpamësie. Është thjesht dhe vetëm pohimi i faktit që ai nuk është një lider, ai nuk është një udhëheqës. Ai është udhëndjeksi i Saliut dhe i Ilirit. Në mbyllje, votuesve të Kamzës ju kërkoj votat përmes këtij mesazhi. Mos i trastoni fëmijët tuaj, kaq po ju them.